Komunet e Arcës është komune e parë rurale që jep fund problemit me qenjen ndacak. Kryetari i komunës sot ishte në vizitë në qendrën rajonale për trajtimin e qenjeve ndacak, qendër kjo që ka marrë përsipër që të trajtojë qenjet ndacak edhe të komunës së Arcës. Në deklaratën për mediat, kryetari i komunës së deklaroi se që tani banorët e komunës së Arcës nuk do të kenë problem me qenjet ndacak, ndërsa kërkoi mirë kuptim për personat të cilët kanë në shtëpi kafsh, t'i ruajnë ato dhe të mos i lëshojnë në rrugë, pasi që mund të përfundojnë në qendrën e trajtimit. Me kërkesë të qytetarëve dhe me vendim të këshillit, neve si komunë shpallëm një thirrje publike për zonjen kapjen e qenve e ndacak dhe trajtimi e tiri. Kështu që në thirjen publike ju përgjiq kompania, ku ndodhemi pikrisht neve e sot këtu, dhe në këtë drejtim jemi falendërues, por shfrytëzoj rastin njëkohësisht që qenë të cilët do të gjinden të lirë në rrugë, do të kapën dhe do të sillen këtu, kështu që apelojmë të gjithë pronarët e qenve që i kanë që t'i mbajnë në kontrol dhe lidhur. Në këtë drejtim falenderojmë edhe mjekun veteriner i cili është serios dhe në punën e tyre janë dëshmuar të suksesshëm. Po ashtu, nëse kanë informacione që ka qenë endacak në vendbanime, të drejtohen që ne të i kapim dhe të i trajtojmë në mënyrë profesionale. Mjeku veteriner deklaroi se problemi me qenjet e ndacak vijon të jetë shqetësim i madh për të gjithë pologun. A i tha se qenjet sterilizohen nëse duhet ju bëhet operacion dhe më pastaj lëshohen në vendin ku janë marrë pasi nuk janë rrezik për qytetarët. Një gjë e tillë sipas mjekut veteriner kushton mesatarisht 9000 denar. Ki stacionar, domethënë mund të trajtoj deri 20 qenë në javë. Domethënë këtu bëhet fillimisht kapja qenve në rrugë, sjellja këtu, marrja gjakut dhe e çojmë në analizë në Shkup për leshmaniozën, pastaj pasi vjen analizat, bëhet operimi i çdo qenit, bëhet vakcinimi për tërbimin, i çdo qenit i vjet çip domethënë dhe vaf në vesh, që të dallohet domethënë nga qytetet e tjera, për shembull te Arca ka si komunë rurale që është një ndër komunat e para rurale që fillon për trajtimin e qenve rrugës, në dalim nga komunat tjera, dhe kjo është gjë shumë e mirë. Rreziku që bartin me vetë qenë të ndacak është e jeti madhë, sidomos kur e dim se shumica e tyre janë të pavaksinuar. Në rast të kafshimin nga qenë të ndacak, mjekët rekomandojnë vizitë me njëhershme tek reparti infektivë.